Arritjet sot janë shumë të mira në shkencë për të suportuar. Me qetësin, zërin e butë, sytë plotjet, Ina Kasimati është tipike mësuese që çdo fjalë që nxjerr nga goja për të cilë mesazh. E në momentet më të vështira të jetës së saj, aty ku as mendimet më të errëta dhe ëndrat më të këqija nuk e kishin çuar, u përball me vite të tëra me betejën e kancerit të gjirit. Pas një lufte dhe një guximi për të përballuar e vetë me gjithçka, rritjen e fëmijëve, jetesën, punën dhe mentalitetin, është bërë zëri që përçon as më shumë e as më pak por shpresë për jetën. Mësuese Ina, ashtu siç të gjithë e njohin, mori përsipër të jetë krahu i djathtë i grave që kërkonin mbështetje, i atyre që vuanin dhunën, i atyre që kishin histori të njëjtë me të. Dhe sot, pas kaq vitesh, ajo duhet të tregojë sërish se sa e fortë është. Duhet të tregojë se lajmi për rikthimin e kancerit nuk e tut e nuk i trem qerpikun. Ajo i njeh më mirë se kushdo dyert e onkologjiku dhe sa po del nga aty me kokën lartë dhe shpirtin sportiv, vazhdon jetën të cilën e do shumë. Ditën e djeshme ajo postoi një status në Facebook ku tregoi se gjendja e saj dhe armiku kryeneç janë rikthyer, por sy pa trembur do i dal ball. Në rrjetet sociale mbështetja për Ina Kasimati në këto momente të vështira nuk ka munguar, duke u hapur dhe një llogari për të mbledhur të ardhurat për kurimin e saj. Kush e njeh Ina Kasimatin, ja di forcën. Shërim të shpejtë, mësuese trime.